Televizioni Klan ka zbardhur dëshmitë e Elion Lekës, i cili ishte objektivi atentatit të mbrëmjes së të premtes në zonën pranë ish kombinatit Josif Pashko në Laprak. I pyetur nga oficerët e krimeve të rënda, Elion Leka ka pranuar se ka pasur një konflikt me vëllain e Arben Seferit, Astrid Seferin, të njëjtën pasdite pas një sherri të momentit. Gjysmë ore përpara atentatit, Elion Leka dhe dy vëllezrit kanë debatuar sërish pranë lokalit në pronësi të këtij të fundit. Sipas rrëfimit të Lekës, në momentin kur ai ndodhi në ambientin e jashtëm të lokalit, dy vëllezrit Seferi u afruan dhe hapën zjarr drejt tij në mënyrë të menjëhershme. Leka mbeti i plagosur në krah dhe vrapoi për t'u fshehur poshtë banakut. Bashkë me të në të njëjtën ngjarje u plagosën edhe Avni Biberi 46 vjeç, Bujar Mrishaj 31 vjeç e Bledar Gosturani 33 vjeç. Këta të fundit të pyetur nga policia pohuan se nuk kishin ndjenim mbi konfliktet e Lekës me dy vëllezrit Seferi. Sipas tyre, në momentin e ngjarjes ata kanë qenë të ulur jashtë lokalit. Autorët u larguan më pas me një automjet në drejtim të rrugës Gjergj Legisi në Laprak dhe janë ende në kërkim. Të dy palët, sipas policisë, kanë qenë të skeduara për armbajtje pa leje.